Mbiu të nderuar miq anemban botës. Në emër të Zotit të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Sonte do të flasim për muajin Recep, çfarë do të thot Recep, pse është i dalluar ky muaj Recep, dhe a përmendet muaji në Kur'an, ky muaj në Kur'an, cilët janë ata muaj, çfarë duhet të veprojmë, çfarë kemi dobi dhe çfarë humbasim nëse së paku nuk e tregojmë një respekt ndaj këtij muaji Recep, sepse në këtë muaj Recep, diçka kur përmendet në Kur'an ky muaj, atëherë ka një domethënie. Çdo gjë që e dëgjojmë nga Kurani dhe e praktikojmë në jetën e përditshme, qoftë edhe ajo një gjë shumë e vogël, për shembull thot hani, pini, mos e teproni, kulu, veshëbu, velatu, srifu, dhe nëse ne këtë e realizojmë në jetën tonë të përditshme, faktikisht ne jemi të nënshtruar fjalës së Zotit. Nga se fjala musliman do të thotë i nënshtruar. Çdo kush, pra, apo Islam, është paqe. Prandaj, këto fjalët nuk janë në gjuhën shqipe, po janë në gjuhën arabe, që do me thonë të gjithë personat që posedojnë një fej, që është me priardje prej Ibrahimit a.s., qofshin të krishter, jevrej, apo musliman, të gjithë e kemi një fej, e ajo fej ajo në quhet paqe, paqe për të gjithë. Si që ka pas edhe vetë profeti Ibrahim a.s. E nga Ibrahim a.s. ka ndarë dy dek tjera, që është prej Ismailit një djarë, që vinë jevrejt edhe të krishterët, më fani prej Ismailit vinë muslimanët, e kanë prej ardhjen, dërka që prej Ishakut, e kanë prej ardhjen pra krishterët dhe jevrejët. Që do me thonë të gjithë jemi valezër e botra, ose nga besimi, ose nga krijimi i Ademit alayhis salam. Prandaj, çdo praktikim i fjalës së Zotit është paqe, lumturi, shëndet, jetë dhe udhëzim për mos të arrim të ndonjë ndëshkim nga veprat e tona në këtë botë. Prandaj, sot do të tregojmë vlerën e muajit Recep, sepse nuk është e mjaftueshme nëse ne vetëm themi, muaji Recep është se vap me vagjeru hane ejte, është muaj i shejt dhe kaq. Jo, gjërisa na nuk e dim vlerën edhe emrin edhe kur ka, ku e ka përmend Zoti, atër nuk na shtyn që ne të anojmë dhe të bëjmë diçka ma ekstra për këta muaj. Prandaj, si mbas bashkësisë islame, sot jemi me 21-ti, nesër pra, pas nesër me 23-tin, është dita, ndërka që nesër të shtunën po i bie në mbramje, është mirë, më falni të dielën në mbramje, son të jemi shtunën, është mirë të dielën në mbramje me ungrit në syfyr, pra, të dielën në mbramje, pra, deri në ora 5-18 minuta, mundeni me hangër, pra imsakun, e pastaj mundeni me fillu agjërimin e kësaj natës së parë të muajit Recep, pra që i bie me 23, me datën 23, pra, e të muajit janar. Ndërka që fillimi i muajit Ramazan është gjithashtu me 23, Mars, pra pas 2 muajve, fillojmë me muajin Ramazan. Në këtë muaj, të muajit Recep, gjithashtu e kemi edhe një natë shumë të bekuar, ajo është me 17 shkurt, me ditën e pavarësisë së Kosovës. Pra është një ditë shumë e shejtë, është nata e Isras dhe e Miraxhit, udhëtimit të profetit në botën, në udhëtimin tek Allahu Xheleshanuhu, në vendet e posaçme ku Zoti e ka caktuar që
që ai ka marrë disa herë këto udhëtime shpirtërore, është takuar me profetët, është takuar me të gjitha krijimet e botës tjetër. Prandaj nëse dikush thotë, pse a mos keni qenë në botën tjetër që po dini me na tregu këto gjëra, po, ne muslimanët edhe të krishterët, ne i kemi profetët tanë dhe profecia e tyre na ka mësuar shumë gjëra edhe nga bota tjetër, nga se ata janë njerëzit e përzgjedhur të Zotit, prandaj na kanë informuar edhe për gjendjen e asaj bote, si kurse Isau, Musa, Daudi, ashtu edhe profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij. Me njëherë po fillojmë me një sure të ajet të Kuranit, surja Taube, ajeti 36. Në emër të Zotit të gjithëmëshirshmit, mëshirëploti. Numri i muajve të Allahut është 12. Shikoni, para 1400 viteve është përcaktuar sa muaj i ka viti. A nuk është ky argument për ditët e sotshme që Zoti paska menduar për ne, edhe sa muaj ti ketë viti, ky pra është surja Taube, ajeti 36. Pse s'ka thonë 14, 16, 18, po ka thonë Zoti vetëm 12. Janë 12 imamët, janë 12 fiset jevreje, janë 12 apostojt të Musa alese, të Isau alese, janë 12 imamët tek ne muslimanët, pra tek ne muslimanët që profeti Muhammed në hadithin e tij, në gojdhënën e tij thotë se pasardhësit e mi do të jenë 12 pasardhës. Dhe me një frashë thotë, pasha ata të 12 që hoqën atë aq keq për ne. Pra e përmendë dhe na imfrashri në poezit e tia edhe bon betohet në 12 imamet. Pra ndaj, edhe ky muaj, Zotin, këta jetë e përmend numrin 12. Dikush thot, po pse bash e ka përmend, ose kur të janë pytje, me thonë, për shembull themi, duhet më nxjesh ata që kanë stres, ata që kanë probleme, ata që dëshiron me ju realizu në realitet një dëshirë, atër kur ngritën mëngjes, e thuan ende që aty duke qenë dyshek, e thuan Allahumme salli ala Muhammed, wa ali Muhammed, ose në gjurë Shqipe, selami qoftë për mi Muhammedin dhe familjen e Muhammedit, edhe pastaj e thuan 70 herë, ja feta, ja feta, ja feta, ja feta. Dikush thot, po pse bash 70 herë? Po pse bash 12 muaj? Pse bash 12 apostoj? Pse bas 12 fise, 12 imam? Këto janë numra sekret që njerëzit që kanë arrin e vlialëkin apo përsosmërin din të nga shpjegojnë. Po për neve, mjaftojmë të adim se nëse ma konkretisht, nëse një qecë i ka një dhëmbë ma pak apo ma shumë, a do të hapë të derën? Me siguri se jo. Pra ndaj, këto numra sekret, lypin pak një stjellim ma adekuat, ma të thellësishëm. Prandaj, edhe nëse themi 70 herë, ja feta, ja feta, ja feta, o zgjidhjedhënës, o zgjidhjedhënës, Zoti me siguri se kam ju dhënë zgjidhje. Prandaj, u përmend 70 herë, po e lidhi prap me numrin 12. Surja Teube, ajeti 36. Numri i muajve të Allahut është 12. Në librin Allahut, pra në librin Allahut shënuar, prej ditës që krijoi qiejt dhe tokën. Do më thënë, nuk ka qenë vetëm prej ditës kur ne muslimant e nga ka zbritur Kurani, po prej ditës kur i ka kriju qiejt dhe tokën, Zoti e ka caktu që të butë me pas 12 muaj. E nga këta 12 muaj, pra, 4 janë të shenjën. Ajo është fe e qëndrueshme. Shiko, nuk thot, është islam i qëndrueshëm, por është fe e qëndrueshme. Sepse këto gjëra i kemi edhe në Bibël, edhe në Tevrat, edhe në Injil, edhe në Tora, çdo kund këto ajete
janë të njëjta. Në asnjë libër të shenjit, as në librat shkencor, nuk mund të nxjerrim 12 apo 14 apo 15 muaj, po vetëm 12 muaj. Nga kjo del se Islami është shkencë, po këtu vetëm Zoti i ka vendosë shkënditë e veta. Prandaj edhe janë mjekët që studion, janë astronomët që përmes kësaj shkence bëjnë zbulime të reja. Ndërkat, shpikjet i ka krijuar i madhi Zot, a zbulimet jemi na ata që duhet të studiojnë, qoftë në për librat fetare e pastaj të thellohemi në librat shkencore. Nga se çdo lëmi, çdo shkencë i ka dijet e veta të posaçme. Prandaj thot, në këto muaj mos bëni mëkate dhe luftoni kundër politeistëve pa përjashtim. Siç luftojnë ata të gjithë kundër jush, dhe ta dini se Allahu është në anën e atyre të cilët i friksohen Allahut. Tani do të shkojmë më poshtë dhe të tregojmë se pse këta muaj janë përmend 4 muaj dhe cilët janë ata 4 muaj dhe çfarë duhet të bëjnë këta 4 muaj. Gjithmonë në historinë islame, këta 4 muaj janë të shenjtë. Prandaj edhe kur është muaj i shenjtë, ndalohet rreptësisht gjakderdhja dhe luftrat. Gjithmonë ka pas negociata, nëse dy fise apo dy shtete apo dy ushtri, dy perandori kanë pas lufta me zveti, muslimant e kanë pas obligative me respektu këto 4 muaj, madje as luft nuk bëhet në këto 4 muaj. Kjo i bjerë se keni kujdes, mos bëni as luft në për shtëpit e juaja. Pra, lufta i bjerë përpjekja për ta rregullu një gjë, për ta bën mos me lënë një shkurorzim me u bën gjatë këtij muaj, sepse këto janë muajt e shenjtë, e drejtësia e Zotit e arrin ato i cili është i shtypur, e jo ai i cili bën shtypje. Prandaj këta muaj do të përmendem cilat janë. Njëri prej tyre është edhe muaji Recep. Pra në këto muaj, nuk kam dashur këto 4 muaj që do t'i përmendim më poshtë, politeistët, jo të krishterët, shikoni, pa besimtar, nuk mundemi ne mi thënë vëllezërve ton të krishterë, apo vëllezërve ton të jevrej. Por, pa besimtar, apo në fjallën arabe që i bjerë qafira, që është fjallë shumë e rëndë, ajo është e parapar për politeistët, ata të cilët haspak nuk i besojnë Zotin, po ama që edhe të krishterët e kanë djalin e Zotit, e kanë si Zotit, jo. Ata e kanë vetëm një, jo të gjithë, sepse ata që ka janë priftërinjët e mdhenjë, ata shumë i redinë se djali i Zotit nuk i përngjan, po thuaj se haspak Zotit, se është vetë krijuesi. Prandaj, ne pa marë parasysh që mund të kemi gabime në besimin ton, por ne nuk mund të themi rezerve ton të krishter pa besimtar ose qafira. Prandaj, këtu, Zoti e përmend, luftoni politeistët, s'ka thonë luftoni ehli kitabët, pronart e librit, në arabisht i thonë ehli kitabë. Kush janë ehli kitab, pronart e librit, pra janë, nuk janë ehli suneti, as ehli bejti, po janë ehli kitab, janë të krishterët edhe jevrejet. Pra ndaj në shumicën e vendeve në Kur'an i përmend si ehli kitab, si besimtar, por që është kë besimi i shtrembëruar, i gabuar, nuk do me thënë se Biblia është e gabuar, apo krishterizmi është i gabuar. Në që se muslimanët janë të gabuar, nuk do me thonë se islami është i gabuar. Pra këtë duhet të adimi një herë për gjithmonë, edhe duhet të dalojmë
politeistët apo në gjuhën më shqipe idhujtarët, ata të cilët i besojnë idhujve, dhe ehli kitabët apo pronarët e librit që janë krishterët edhe jahudit. Madje, madje, më vjen shumë keq që surja Kulja Juel Kafirun, për të cilën do të flasim tjetër herë, ne me shumë lehtësi dhe pa pik frige i drejtohemi të krishterëve edhe i thëmë, ti e ki fenë tënde, unë e kom fenë teme. Jo, zotri, kjo sure ka zbritur për politeistët, nuk ka zbritur për ehli kitabët. Prandaj, mos u bazoni në ajetet kuranore si përfatsisht, po hyni pak ma thelsisht, lexoni tefsiret, lexoni gojdhonat e sakta, sepse ka shumë të përfabrikuara, e pastaj jepni vetës prioritet edhe guxim të flisni me fytyrë, me emër, me bindje të plot. Për ndryshe, vetëm është humbje kohe dhe përgjegjësi e madhe nëse ti e tregon nga të dëgjuarët e tua dhe nga bindjet si përfaqësore, e dëgjon një ligjërat nga filan dietari, hoxha e tjere tjere, thot filan dietari, po me miliona dietar ne kemi. Prandaj nuk mund ti të bazohesh në disa dietare dhe thush që kjo është haram edhe vula i vendosët. Jo, nuk e ka kështu feja islame. Kështu e ka vetëm një islam, nëse është islam, ekstremist, fundamentalist, por radikalia e tyre, që është pra rrënjësisht që e marrin, është e keq kuptuar, madje e keq interpretuar. Prandaj, po i kthehemi tematikës tonë që Zoti në këtë ajet kuranor, surja 36, ju drejtua pra të politeistëve, idhujtarëve, jo të krishterëve, në këto muaj mos bëni mëkate dhe luftoni vetëm kundër politeistëve, nëse ju atakojnë. Për ndryshe, në këta muaj është ndaluar lufta të zhvillohet. Shikojmë këtu në një tefsir, thot, cilët janë muajt e shenjtë. Muajt e shenjtë janë pra muaji i 7 me radhë si pas kalendarit Hijri, pra muaj Recep, ky muaj. Mas muajt Recep vjen Shaban, mande vjen Ramazan. Pastaj e përmendin muajin Dhul Qade, Dhul Hijje edhe muaji Muharrem. Pra në këta muaj numrohen si muajt e shenjtë. Përmendet në Sahihul Buhari se profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali e ka përmend këta 4 muaj të shenjtë. Pra muaj i parë, Muharrem, Dhulqade, Dhulhijje dhe muaji Recep. E tani ka edhe një grup të muajshve, disa djetarë që e përmendin edhe muajin e haqit, muajin e shevalit, dhulhigjes, por ne, si mas interpretimeve që i kemi nxerë, pra janë këta 4 muaj. Por sot, do të i orientohemi vetëm muajit Recep. Tani të shikojmë se qëfar do në të thot muaji Recep, edhe cilat janë mirësit e muajit Recep. Pra, fjala arabe, Recep, gjithmonë në gjuhën arabe është rënsonja R, G, B, mirën vetëm bashkëtingëlloret, jo zanoret, R, G, B, pra vetëm rajsonja është R, G, B. Si mas transmitimeve të ehlibetit, djetarve të ehlibetit nga veti mamët, ata kështu e kanë transmitu. Shkronja R është shkronja që gjendet tek fjala Rahmet, pra që do në të thot mëshirë, pra ky muaj Ramazan është mëshirë. Shkronja gjë, pra kështu në gjuhën arabe, është shkronja e parë e përdorur në fjallën gjërmë, që do të thot krim, pra mëshirë,
krim dhe shkronja B është e përmendur që gjendet tek fjala berije, që do të thot i pafajshëm. Pra, mëshirë, krim edhe i pafajshëm. Ta shohim se mëshirë, krim edhe i pafajshëm. Tani do të shohim se si është lidh, pse lidhet ky muaj me këtë emër dhe me këto fjalë. Mëshirë, krim edhe i pafajshëm. Interesante, apo jo? Prandaj, Allahu Gjeleshanu thot, kështu, o robin, ti e fajtor, ke fajin e krimit edhe të gjunahut. Shikoni si që lidhet. Pastaj thot, për derisa unë jam më shirues, pra u përdor faji, krimi, pra gjunahi edhe më shira. Këto përmenden edhe tek muaj Recep, pra, edhe një herë ta përsërisim, thot, o robin, ti je fajtor. Se ne bëjmë lloje ndryshe, faje të ndryshme. Ke fajin e krimit edhe gjunahut, mëkatit. Përderisa unë jam mëshirues, ti kam falur e ta kam bërë të pafajshëm. Pikrisht, për shkak të mosbindjes dhe gjunaheve të tua, të kam dhuruar muajin Recep. Ky është hadithi kutsi, gojdhëna kutsi. Pra, muaj Recep, gojdhëna kër janë kutsi të sheta, ato janë hadithi kutsi, dhe në terminologjin islame, janë bisedat që Zoti ka bërë jashtë Kuranit, ajeteve kuranore, me profetin Muhammed. Pra, këtu përmendet mëshira e Zotit, falja e Zotit, ndërka që kriesa njëri përmendet si kries që ka bërë krim, që është fajtor, edhe që bërë mëkate. Pra nda i Zotit thët, e kom dërguar muajnë Recep. Urime ju përgëzoj, inshallah këj muaj Recep dhe ta kalojmë si vjetë me gjitha fjalët e Zotit dhe profetit Muhammed. Paqja e Zotit qoftë mbi ta dhe familjen e ti. Këtë video do të mos u brengosni, do të keni edhe në YouTube kanalin tim, bëjani subscribe, nga se tër muajin do të keni nevoj, ndoshta të merë një shkrime, se qëfar veprime duhet të bëjmë natën e parë, pra nesër, në mbrëmje, të dielën në mbrëmje i bie, që në mënyrë që ditën e parë të muajit Recep, qëfar duhet të veprojmë, dhe të arrijmë atë nivelin e asaj që faje tona që i kemi bërë edhe gjunahe tona që i kemi bërë të hynë në mëshiren e Zotit. Pse neve duhet të kërkojmë pendimin, të kërkojmë të na falet krimi, të na falet gjunahu, sepse nëse ne para prakisht para, kemi nevoj për shumë nevoja dhe dëshira kemi në jetë, për të jetuar një jetë të bukur, para prakisht ne duhet të lutemi Zotit për pendim. Prandaj, është mirë se ardhur muaji i shejtë, muaji Recep. Vazhdojmë, pra pasi e kemi kuptuar domethënien e muajit Recep, ne do të shkojmë te mirësitë e muajit Recep e pastaj do të kalojmë tek veprimet, çka duhet, çfarë duhet të punojmë gjatë këtij muaji të shejt, muajit Recep. Mirësitë e muajit Recep. Në një hadith apo në gjuhën shqipe, gojdhën, transmetohet nga nipi i profetit Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, pra nga Imam Hasani, i cili e ka dëgjuar nga babai, nga nëna e tij, Hazreti Fatime të Zehra, e Fatimia e ka dëgjuar nga profeti Muhammed, babai i sa. I cili ka thënë, në 4 net të vitit, shiko, atje e përmendëm 4 muaj, ndërka që tani do t'i kemi 4 net të vitit, mëshira, falja, bujaria, mirësia dhe bereqeti Allahut, bie si shi në tokë, pra në 4 netët e vitit, jo në 4 muaj.
janë me fat ata që i njohin këta 4 net. Pra, ndoshta deri sot nuk e keni njoft këtë muajin Recep, por nesër mbrëma, kur fillon muaji Recep pas orës 12, ju jeni me fat, si që thot profeti Muhammed, për mes njipit të vet, Imam Hasanit. Pra, ju jeni me fat nëse keni një huri për këtë muaj të shejtë, për këto 4 net të shejta. Dhe ato net janë, nata e parë e muajit Recep, nata e quajtur Beraa, nata e festës së Ramazanit dhe nata e festës së Kurbanit. Pra, nata e parë është nata e muajit Recep. Nesër mbrëma dhe pas nesër mbrëma fillon pra dita, por mas nesër mbrëma fillon nata e muajit Recep. Pra, nga nesër, ne duhet të pregaditemi për fillimin, sepse çdo natë fillon me ditën. Pra, çdo ditë fillon me dritën e mëngjesit, pra, mas orës 12 fillon. Kështu që të hënën në mbrëmje e kemi natën e Lejlei Berat, natën e Kadri, e Recepit, muajit Recep. Pra, edhe njerë, në 4 net të vitit, mirësia, falja, bujaria, mëshira dhe bereqeti Allahut bien në tokë si kurse shiju që e begaton pra tokën. Janë me fat ata që e njohin këto 4 net me vlerë, nata e pare muajit Recep, nata e quajtur Bera, nata e festës së Ramazanit dhe nata e festës së Kurbanit. Është shumë e mirë që të këndohet kjo lutje. Këtë lutje do ta keni në këtë video, pra poshtë te subscribe description, pra përshkrim. Do ta keni në YouTube, por unë do ta lexoj. Pra, në natën është mirë që pas çdo namazi në muajin Recep, domethënë kush ju që falni namaz, do ta mësoni si përmendsh. Kjo është lutja që ka ardhur nga familja e profetit. E familja e profetit e kanë dëgjuar nga goja e profetit në veshët e tyre. O ti, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala Muhammed wa ali Muhammed. O ti, te i cili shpresoj për çdo të mirë dhe i mbrohem zemrimit të ti prej çdo të keqe. O ti që jep shumë për pak punë. O ti që jep atij që të kërkon. O ti që për shkak të dashurisë dhe mëshirës, jep atij që nuk të kërkon dhe nuk të njeh. O ti, më jep mua me lutjen që të bëj, të gjitha të mirët e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Dhe mi largo me lutjen që të bëj të gjitha të këqijat e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Sepse asgjë nuk paksohet në ato që ti jep dhe mua mi shton mirësit. Dhe mirësit e tua, o bujar, o posedues i madhështis dhe i nderimit, o posedues i begative, bereqeteve dhe i mirësive, o posedues i mirësis dhe i bamirësis, ndaloja zjarin, mjekrësime, me mëshirën tënde, o mëshiruesi i mëshiruesve. Dikush e ka përkthy fytyrës time. Pra, pasi profeti mashkull ka qenë edhe ka thënë, ndaloja zjarin, mjekrësime. Pra, normal edhe na kemi mjekur, nofull, nofull. Po, dikush e ka përkthy fytyrës sime. Shikoni pra, në muajin Recep, Zoti thot, unë do t'i jap edhe atyre
që më njohin si Zot edhe atyre irritarve pra, që nuk e njohin si Zot. Edhe atyre që e din që është muaj i Regjep, edhe atyre që nuk e din se është muaj i Regjep. Prandaj, tha këtu, më jep mua me lutjen që të bëj të gjitha të mirët e kësaj bote. Thot, o ti që përshkak të dashurisë që kenë ndaj krijesave, dhe përshkak mëshirës tënde që kenë ndaj krijesave tua, o ti jep edhe ati që ka të kërkon, edhe që ka nuk të kërkon, edhe ati që ka të njef, edhe ati që ka nuk të njef. Pra po dem, po dalim të hadithi ma lartë, që po Zotin a thotë se në këtë muaj do të lëshoj mirësin, bereqetin, dhuratat, bamirësin, si kurse shijun që e lëshoj në tokë. Pra ndaj me një thonë një tjetër, profeti Muhammed, pa që e Zotit qëtë mbi të dhe familjen e ti, thot, janë tri raste, kur Zotit 100% i pranon lutjet e tona. Kur me plot besim, i pranon, ti jesh i plot me plot besim që Zotit i pranon lutjet tona. Për arsye, e thot, ato tri raste janë, kur dikush ban kurorzimin, pra, shikoni, na kemi thënë, nëse i afrohësh një femër të ujë, pa e pasur një qahin, kurorzimin, ti e ki mëkatin e mëkatarit matë urryer tek Zoti, sepse një akt hynor që Zoti shumë ka dëshirë të bashkohen dy të rinje dhe të shumëzohen, jo që Zoti nuk mundët me kriju një fmi pa nane pa babë si e krijoi Ademin, apo një fmi pa babë me nanë si që krijoi Isaun, jo që Zoti nuk mundët, a i thot vetëm kun feje kun, bëhë dhe bëhët, por dëshira e Zotit është që a i të argumentoj vetën duke krijuar çifte, e ka kriju mashkullin edhe femrën, në suret Rum, ajeti 21, Zoti i krijoi çiftet, pra burr e grua, edhe të kafshët, gjinin femrore, mashkullore, për arsye që kjo të tregoj Zoti vetën, se ky është, a nuk është thot ky argumenti mjaftushëm, që gjinin, sa do që ne kemi dëshirë me pas djalë, që se Zoti e ka caktu për ty me pas vetëm vajza, edhe ato e përmend Zotin Kuran, thot kujtë të dua i jap femra, i jap vajza, i jap djem, i kujve hiq nuk i jap. A nuk është kjo argument eksistenca e Zotit? Na dëshirojmë të kemi vajza, Zotin na qon vetëm djem, apo e kundërta? Pra ndaj të dëruar miq, shikoni, Zoti e ka mëshirën në krijesat e ti, pa marë parasysh ata a besuan, a nuk besuan. Ndërka që shansa e madhe është që në muajnë Regjep, ne t'i pranojmë mirësit e Zotit, edhe besoshim, edhe mos besoshim. Pra ndaj, nëse prezentoni kur bëhet një kurorzim, për shembul shumica rasteve në Turki, para darsmës e thirin atë oficarin, madje në darsën e thirin, normal, edhe këtu munden me ardhë, po të na ma shumë shkon hoxha, edhe e bën atë një qahin, për para se me i në dhondër, e bën një qahin pra kunorën, edhe ndërka që të krishterët, kër e bën një qahin, e gjujnë atë lullën, e kush e pranon atë lullën, e kap lullën, kjo shëjtëri kalon në murat, në dëshirë, do me thonë pas mije, a i që ka marë atë lullën, e ka kap lullën, a i do të martohet. Por, tek ne muslimanët, nuk kemi të bëjmë me lullë, me gjuajtjen e lulleve, por ne kemi të bëjmë me lutjen prezencen në gjami, apo në restoran, ku do që e bëjmë, prezencen kër bëhët një qahi, ne me qenë prezent aty gjatë kësaj lutjes, vajza, djema, së shpejti edhe ju do të martoheni, do të gjeni fatin e juj. Prandaj,
kudo që dëgjoni që po bëhet një qa, shkoni aty, prezentoni, bëhuni dëshmitar, hani lokuma, jepni dhurata, e tjera, e tjera. E dyta, është kur bie shi, në momentin kur bie shi, Zoti aktivizon engjujt për lëvizjen e reve, në mënyrë që është një punë mjaft e vështirë për engjujt, prandaj ato pikat e para, rigat e para të shiut, që keni mundësi, madje madje edhe në shi, që t'ju prekin ato rigat e para të shiut, dhe t'i lutemi Zotit kur bie shi. Është kjo thënie profetike. Dhe treta, pra, si që e thate dhe e pavë dhe këtu të kjo nata, e miragji, e regjebit, e treta është edhe kur, për shembu, nona dhe fmiu, qyren direkt në sy, duke bisedu, ndërka që ti andej, je duke i pa këto dy, qaj rezatimi që është mes nonës edhe birit apo bijes, ose babës edhe birit, qaj rezatimi është shumë i bekuar, se sot fëmijët kanë haru, ha mam, po mam, po, të shkujt mesajët, të këshur televizion, të lujt PlayStation, folë këtu, sytë kur ja ke haru edhe në gjyrën e syve të vlatit tamë. Pra ndaj profeti thotë, nëse shikohen në sy prindri me fëmijët e vetë, qoftë njëri tjetri, e ti e prezent që atër lutë e Zotin për një dëshirë tamë. Sepse ky është një rezatim shumë pozitiv, shumë i bekuar, kur i shikojmë ne prindri tonë në sy. Pra, të nderuar miq, kjo ishte sa i përket pranimit të lutjes, tri raste kur pranohet lutja. Prandaj, po kalojmë edhe tek nata e parë, pra, veprat e në ditën e parë, jo, fshkojmë veprat në natën e parë të muajit të Recep. Në natën e parë të këtij muaji është mirë të kryhen këto punë. Kur të shoh hënën e Recepit, të thot, si që thuhet, pejgamberi, o Zot, beko në Recep dhe në Shaban dhe na bëj që të arrim Ramazanin. O Zot, na ndihmo agjerimin dhe namazin në këtë muaj, na mbro gjuhën dhe të shikuarit. O Zot, mos na bëj që të marrim prej ti vetëm urin dhe etjen. Pra, edhe këtë do të vendosi në kanalin tim në YouTube, që ta keni këtë, pra në description. Pra, kjo është lutja, natën e parë të këti muaj është mirë pra të kryhen këto lutje, pra nesër mbrëma, do të me shiku qelin, edhe rasisht që ka harë, do me thënë me ju lutë Zotit, duke shikuar hënën. Por, mundemi edhe me lutje tjera, po kjo është lutja e matëmavit, profetit Muhammed. Pastaj, pra kretë këto që apjo të regu janë për nesën broma. E dyta është larja, gusli. Gjithmonë, kur hymë edhe në Ramazan, mui Ramazan, qëtë natë du të me marë gusur, pastrim fetar. Edhe nëse ke qenë me menstruacione, ti du të me marë pastrim fetar, larjen gusur me bo, pastaj me falë namazin, pra e bon jetë për pastrimin fetar. Edhe kjo, kur hynë muajin Ramazan, në muajin Recep, e bon një jetë, kjo nuk është gusur pëse ke flejtë me burin, ke bo mardhonje tjera tje, por është gusur për hirtë kësaj natët shetë që Zotit në pastron më katët tona, qëka i kemi bo me sy, me hund, me goj, me vesh, me qafë besa, me duar, me kam, me gjitha, se na edhe me një vetëll, mundemi me bo më katë. Vetëm me këqyrë një dvarëfër me sytë keqë, bëjmë më katë. Pra ndaj, nesër mbrëma, përveç kësaj lutjes, e shikojmë hanën edhe lutemi spaku me fjalët e tona. Po profeti, o Zot, beko në Recep, më beko në muajin Recep dhe në Shaban, dhe na bëjt, dhe më thënë me marë bekimin, bekimi është sendje shumë i mirë, në muaj Recep Shaban, dhe na bën që të arrim Ramazanin, se ndoshta nesër zgjohemi mëngjes edhe nuk kemi je. Mande o Zot na ndihmo në agjërimin e muajit, Recep, Ramazan, Shaban, që mos na mbetet ajo vetëm si uri edhe etje,
Faleminderit Besmi. Prandaj, e dyta gusli, por mundeni ju me u lut edhe në mënyrën juaj. Dhe të falë pas namazit akshamit, 20 rekat namaz, të lexoj në çdo rekat, Fatihën dhe surën Ihlas. Do më thënë, nesër mbrama, filloni këto që të dy të rigjana me i bo, po mbramje, nesër e djelasht, në mbramje, faktikisht, filloni këto larjen e gusit, e të hanën, pra i bie që duhet falni 20 rekat mas namazit të akshamit. Nga dy, elham kul huvallah, elham kul huvallah, ihlasin pra. Pastaj, veprat në ditën e parë të muajit Recep. Pra, agjërimi transmetohet se dita e parë, pra, i bjerë e hana. Nesër është djel. Djelën mbrëma është i 22-ti. I 23-ti është dita e parë e muajit Recep. Tash për të djelën mbrëma tregumi, lutë Zotit me këqyr hanën edhe me marë gusër. Nesër mbrëma mu pastru, e në mandej të hanën mbrëmje me falë 24 ka 2. Tash, thot, veprat në ditën e parë të muajit Recep, pra me 23 janar, të hënën. Agjërimi transmitohet nga Nuhi a.s. prej Biblës edhe prej Tevratit librave të vjetër, hipin në anije në këtë dit dhe urdhëroj ata që ishin me të që të agjërojnë. Shiko, kjo agjërim është qysh nga koha e Nuhit a.s. Cili do, dhe thot, cili do që agjëron këtë dit, ati do t'i largohet zjari sa një vit. Pastaj, do me thënë, duhet namaz, leximi të Kuranit gjatë ditës, pra duhet të agjërojmë. Dhe në mbrëmje, pra, si shtam të falim, 20 rekat namaz, pas namazit të akshamit, dhe 20 rekat namaz nga një elham, nga një fatia, mandej vepra të përgjithshme gjatë tër muajit tash që ka kemi me bo. Pra gjatë ditës pare kuptum, natën e pare kuptum, lutje dhe gusër, dita e parë, agjërim edhe 23 kat me i fal namaz shtes alternativ na file i thënë. E dyta pra të thuhet në këtë muaj sa më shumë që mundeni. Estagfirullahu etubu ilejk, estagfirullahu etubu ilejk, estagfirullahu etubu ilejk, estagfirullahu etubu ilejk. Ose në gjuhën shqipe, falem o Allah dhe ty të drejtohem. Falem o Allah dhe ty të drejtohem. Gjuhën shqipe. Ma falem o Allah dhe ty të drejtohem për çdo punë, për çdo gjë ty vetëm të drejtohem. Pastaj të falet namazet, si që tham, mas namazit akshamit, sa ma shumë që mundeni. Pastaj nëse keni mundësi me shku me ba umrën pra vizitën e qabes, për des, darisa ky muaj është muaj në cilën pranohen lutjet dhe pendimet, është mirë që çdo ditë të lutemi me lutjet që i thash pak ma poshtë, që me lloj-lloj lutje, nuk është pa tjetër vetëm qëto që për ju tham unë, po keni lutje sidomos nga Kurani, Rabbena atina fi dunja hasenete u e fil ahire hasenete u e kina dha u benna, Rabbena kvili, veli valideje, veli mu'minine, ja u me je komul hisab, kjo është lutja, s'ka ku shkon ma e mirë. Rabbena atina o Zot me jep të mira në këtë bot dhe në botën tjetë, fi dunja. Rabbena kvili, o Zot falmi prindrit e mi dhe falmi të gjithë mësimanën. Rrëdi e velin mu minin e jo me jo kumun hisa. E keni, pra në deri, falni të gjithë muslimanët në ditën e gjukimi. Sepse për të lutur vetëm për vetën, është një egoizëm. Po ti kur lutësh edhe për dushmanin të tamë, që ndoshta është musliman, po të ka ofendu sen, po ti i thush falem. Kjo është zemër madhësi, zemër gjatësi, shpirt madhësi. Pra e ki shpirtin e madhë që ti ke fuqi, që dikush të ka bonit keqe, edhe ti thush, o Zot falja, o dhëzojnë në rrugën e drejtë, o Zot është ka bon pun të këqia i person. Pastaj, ndodhit në muajin Recep, kanë qenë nata e regaibit, dit lindja i mama Aliut është me 13 Recep, pra të hanër, i bjerë me një Recep, me 13 Recep është dit lindja i mama Aliut. E për këtë dit lindje, na normal,
do të kalojmë një 15 minuta, do të tregojmë tjetër herë. Pastaj është vdekja e Zreti Zejnebës, bisa i Mamaliut. Dini, Zejnebja është personazhi, heroina, luanesha e njohur në Islam. Imam Aliut, pra vajza, mbesa e pejgamberit, vajza e Zreti Fatimet Zehrës, e cila ka vajtur në Qerbela bashkë me vllahun e saj Imam Hysenin dhe ka qenë nëna e të gjitha jetimave të asaj kohës edhe mbrojtësja e grave të veja sepse për një ditë janë mbyt 71 persona prej familjes profetit normal që kanë mbetur edhe shumë këtë mashkut janë mbyt përveç Zeneli Abidinit, djalit e Imam Hysenit. Ndërkat Zejnebja ka qenë ajo i cila ka pasur është zonë robnesht zbashku me gratë e veja që kanë mbetë mërënda një dite dhe fëmijët jetim. Prandaj është një personalitet shumë i madhë, unë do të mundohem edhe për Zejnebën me folë, sepse është rast në muajnë Recep, ande kemi me 27 Recep, dërgimi i pejgamberit është në Isra dhe në Miraç, shkuarja në Isra dhe në Miraç. Këto pra janë disa ndodhi që ka ndodhë gjatë muajt Recep. Prandaj, kërkoni Zotit, por edhe ju që nuk kërkoni, atë shumë Zotit e vlerëson këtë muaj në shenjë, sa që thotë, unë do t'i japë edhe atyre që më kërkojnë, edhe atyre që nuk më kërkojnë. Ndoshta, ndonjëherë ne brengosemi pse lutjet nuk po na pranohen. Paraprakisht, lutjet nuk pranohen sepse kemi disa lloje të mëkateve të cilat na e bllokojnë lutjen tonë te Zoti. Një mënyrë, ose ka raste kur Zoti në Kur'an thotë ju kërkoni diçka që ka është e dëmshme për juve. Prandaj, nëse ti e kërkon diçka, nuk duhet me kërku me këmbgulje, po me kërku me zemër dhe shpirt të qetësuar. Me thonë, o Zot, ti e di gjendjen time, o Zot, unë për këto, nëse ke sprova, për këto sprova, ti po më lajmëron se unë jam e dashura jote, sepse ti më dashuron mua, më don mua, prandaj kam këto sprova. Nëse këto sprova, o Zot, janë për shkak punëve të mia, që s'kam ditë me menaxhu një punë apo diçka, apo s'kam qenë vigjilente që dushmanët po punojnë për mua, o Zot, ti më lehtëso këtë sprovë, ta kaloj me lehtësi, por nëse janë sprovat, o Zot, nga ona jote, se edhim katër lloje të sprovave, janë sprova me ta marrë një frymë, një shpirt nga shtëpia, me ta marrë Zoti pasurinë, si që ka marrë Jobit Aleselon, me ta marrë shëndetin, apo edhe me ta dërgu frikën. Frikën për shembull, kretë je mirë, po e kini frikë, wa, mos ka me ndodhë diçka, mos ka me bo diçka, edhe ajo është një punë shumë, një ves shumë i keqë, i cili duhet të i kalujem, se frika faktikisht është stres, kemi stres edhe prej stresit, stresi na vjen prej frigës edhe prej problemeve që mundemi me pas, prandaj duhet frigën me luftu me menquri. Pra frigës jo me i hik një gjoje që i frigosh, po ato gjithsesi ti duhet ta luftosh, por të mbështetesh te Zoti, se gjithsesi ti frigën nuk e lufton, friga ty ka me të saptu. Ka me të mbulu frika edhe kemi kriju stres, kemi kriju probleme shëndetësore, psiqike. Prandaj, këto katër gjana vinë prej Zotit, por kjo është sprova prej Zotit, dhe ka sprova prej veprave tona, janë të lloj-llojshme. Nuk mundemi ne me akuzu Zotin, nëse ne e kemi dhënë, për shembull, një vendim për veten tonë. Për shembull, unë e kom pa raste, kom dëgju, dikush ka pas një dështim në martesë, edhe pastaj e ka një fëmijë, edhe ka lloje të femrave
që e dojnë burrin vetëm sa me pas një fëmijë, një trashëgimtar, edhe sa me ndi atë ndjenjen e nënës, pastaj nuk i intereson mashkullin. Ka të tilla me psikologji islame, e kemi të vërtetuar këtë gjë, mirë po ka edhe të tilla që kanë pas probleme në martesë, edhe pastaj e ka një fëmijë, edhe tash ai thotë unë e jap jetën për atë fëmijë. E kundërta e kësaj. Ti do të përgjigjesh tek Zoti, sepse ti je duke e sprovu veten tënde kundër ligjit të Allahut. Sepse Zoti kur e krijon njeriu, e krijon me nevojat e tyre biologjike. Pra, nuk të lejon ty Zoti me bë çrregullime të hormoneve për shkak mos martesës tënde, apo me pas çrregullime gjenitale, duke bë keq përdorimin e organeve, sepse Zoti tregon aty në Kur'an thotë, do të jenë të ndëshkuar ata që e keq përdorin organet e tyre. E këtu bjerë pra edhe masturbimi, edhe me psikologji, persona të cilët rregullisht masturbojnë, ata kanë me pas probleme. Mandej, në martesë, qoftë femra, qoftë mashkulli, sepse kanë kalu një kohë gjatë duke mos u martu, apo duke mos pas dijeni se si mund të tejkalojmë masturbimin, që ajo naturalisht të ndodhë të këtë trupi jonë, qoftë për mes andrës, apo qoftë për mes paksimit të epsheve, dopsimi, pra ulljes e epsheve me agjerime tjera, prandaj, nëse ti si një grua e cila ke dështu në martesë, edhe tash e kini fëmijë edhe thua unë nuk dua të martohem. Edhe nesër, nëse të ndodhë ty probleme me hormonale, me tiroide, ku ta di unë me gjakun e nalt, apo me peshë, e tjera, apo me keq përdorimin e organeve, duke rënë depresion, e tjera, kjo është sprovë jo nga Zoti, kjo është sprovë nga ti. Sepse Zoti ka thënë kulu dhe shrebu dhe la tusrifu. Hani, pini edhe mos e teproni. E ti nëse zonja apo zotria hani, pini edhe e teproni, atër nëse smureni, Zoti nuk ja ka qo jove smundje. Po ja ka qo vetja juj, sepse nuk e keni dëgju Allahun që ka thënë në Kur'an. Pegamberi ka thënë, jepje haj, mëngjesin hajeni vetë, drekën hajeni me mik, do më thënë mëngjesin kërkujve mos ja jep haje kualitet sa të mundesh. Drekën haje me mikun, darkën jepja armikut, që të më thënë darka, unë për veti nuk di çka është darka prej ditës kur e kam dëgju këtë hadith të profetit Muhammed. Nuk di çka është darka, përveç ndonjë pemë, perime, ndonjë kafe, çaj thjesht, ndonjë keks, diçka thjesht, biskot, e jo me hongër darkën, e pastaj me pas probleme, me shëndet, ma ndë jo valla që Zoti e ka shkrujt, jo, Zoti nuk e ka shkrujt, Zoti e ka shkrujt me u martu, me gjithë fatin tënd, edhe kretë mashkujt, mos me fiksu, në krye se kretë mashkujt nuk janë njësoj, po me këqyr, mos mi kryu vetit, smundje hormonale, e gjenitale, e shëndetësore, se nesër atë fëmijë për të cilën ti po i jep jetën, ai ka me gjetë fatin e vetë, garant, madje ka me ta kthy edhe shpinën, se mvarët çfarë grua i qivon, edhe ti atëherë ndoshta ki me pas nevoj për një burr i cili ka me të përkra, qoftë në muhabet, në bisedë, sepse por atëherë do të jetë vonë. Prandaj, duhet mos më bo fatalista. Zoti e ka shkruajt. Jo, Zoti, çka ka pas me shkruaj, ka shkruajt në Kur'an, edhe të ka mësu ty. Pejgamberi, çka ka pas me thonë, ka thonë në përgojdhonat e veta, edhe më ka mësu ty edhe mua. Prandaj, për sprovat që vinë, duhet me kërku pendim. Po ka sprova që smundjen të qënë Zoti, për shembul, kretë në regull je, me ushqim, e gjitha po, të del një diagnoz kancer.
Atëherë, kjo është spro nga Allahu. Ose për shembull, ti e kanë të vozit veturën, edhe tash, po hece, aty po shkru 100 në orë, ti ja ke shku 150 në orë. Edhe është bënë ndeshje, edhe ti ke metë në karocë. Kjo nuk është spro nga Allahu. Kjo është spro nga veprat e tua, nga se nuk e qenë i dëgjushëm në rregullat toksore që i kanë dhënë institucionet e komunikacionit e tjera e tjera. Ndërkaq, që se ti ke qenë në rrugë tënde, edhe ka ardhë dikush, ke hecë normal me kilometrash në rregull, veturën e ke pas në rregull, ty të ka ndodhë vdekja fatale, apo të ka ndodhë ke metë në karocë, e kjo është sprovë nga Allahu i lartësuar. Kjo është sprovë. Prandaj, duhet të jemi të kujdesshëm, mos t'ia qesim fajin Zotit, jo se, valla, pse nuk po martohesh, po që Zotit kështu e ka shkrujt. Fati, duhet me lypë, duhet me kërku, mos me rënd sprova, por, mos me rënd sprova që na ja bëjmë vetës tonë. Por, normal, Allahu thot, u duhu jeste gjiblekum, nëse më thirrni mua, unë jam aty. Prandaj, kërkojeni fatin, kërkoje bereqetin, kërkoje shnetin në këtë muaj Recep. Recep, Shaban dhe Ramazan. Do të tregojmë edhe për muajin Shaban. Ua, sa sandet bukra keni me ndëgju, se ma për Ramazanin. Do të knaqemi, derin së fyrë do të rrimë. Pastaj, këto pra të ndëruar miq, ma gjansisht për lutjen, vetëm shkoni në kanalin tim, edhe i keni aty mësime në atë shiritin, i keni playlist. Kur shkoni të playlist, e shtypni playlist, aty i keni mësime islame. Në mësime islame, është qëfar është lutja, si bëhet lutja, pse nuk pranohet lutja, i keni një 4 video vetëm për lutje. Këto, unë do t'i qesë edhe në Facebook, që ju me mund më ndjek pastaj, masi është nesër muaj Recep, dhe të shikoni se na kemi nevoj për lutje. Zoti thot, ose ta bëjmë kështu një analizë, na kemi nevoj për çdo shumë gjana në këtë botë, po Zoti vetëm një send nuk e ka, e na e ke. Ajo është lutja. Se lutje, Zoti s'ka kujtë mjë lutë, sa e vetë Zotë. Prandaj po thotë o njerëz, u dujës të gjiblekum, më thirrni mua, unë afro, unë jam aty, unë jam thotë sa damari i zemrës. Prandaj edhe, kur të lodhemi, nuk e qesim se edhe kafsha frymon, edhe lopa frymon, edhe maca frymon, po madje edhe maca mjau me mjaullinën e saj e adhuron Zotin. E na njerëzit bëjmë, e nuk themi lahi, lahi, lallah, Muhammedur Resulullah. Nuk ban me leju këtë frimën e Zotit me dalë prej gojes, pa lahi, lahi, lallah. Ose kur kemi siklet, matë madhë, mu më ka ndodhë rasti, kisha shumë siklet kërë vdish djali, ju nëna që keni përjetu këta, ose Zotin arujt, stihet e shkrumja, vdes dikush, kjo është dhimbja më e madhe, vdekja, s'ka dhimbje, sidomos vdekja e vlatit, nuk krahasohet me asnjë dhimbje, me asnjë dhimbje, vdekja e vlatit. Prandaj, çka duhet? Qatë sikletin, kur vjen veç të, Allahume salli ala Muhammed, vali Muhammed, Allahume salli ala Muhammed, vali Muhammed, kur vjen ai siklet, besoni që keni mundi shumë mirë, sepse Zoti ka thënë, krejt sendet në këtë botë i kom kriju, jo për juve, jo për neve, juve ju kom kriju edhe gjinët edhe njerëzit që të më adhuroni, që të adhuroni Zotin, por, Zoti thot, juve ju kom kriju, kom të gjithve vetëm për hatër të profetit Muhammed, nuri Muhammedi, për hatër dritës Muhammedi, prandaj, pa drita, bin një bim, një lule, një fare grurit, pa pas drit. Prandaj e kanë thirë profetin Muhammed, nuri Muhammedi,
ditën kur ka lind profeti Muhammed, natën e 12 Rebiul e Velit, krejt bota është shëndrit atë natë. Është tregu një shën që sot lindi profeti. E pas 14 viteve e mur epitetin profet i dërguar i Zotit. Prandaj, ne kemi nevoj për Zotin, e jo Zotit për neve. Zotit nuk ka nevoj për neve, po prap. Muaj në Recep, thot, do t'i jap edhe ati që m'lutët, edhe ati që nuk më lutët. Na e kemi shansën mrenda këti muaj i, mrenda nesër, natës e nesër me dhe pas nesër, të djelen, të hanën është dita e parë, edhe vazhdojnë mandi nata, deri në 12, mandi fillon dita e dytë. Pra nesër mbrama, mas nesër mbrama, gjatë ditës, të hanën gjatë ditës, mbramje deri në ora 12, është dita e parë e Recepit. Këto sendet që i tregova duhet i krijojmë, nuk janë vështira. Qose ju nuk falni namaz, mjafton, shkoni merë një abdes, rrin drejt, rrin ruku, shkon seshde. Këto janë përmendme në Kur'an, s'ka qka me t'i mësu tjetër kush. Besimtar janë ata të cilët, ata të devotshmit janë të cilët kur falen, rrin gaditu para Zotit, për ullën dhe bin seshde. Për ullëja normal që dihet si është për ullëja. Për ullëja pra, kalon këtë mënyrë, për ullëja, që kjo pjesa të jetë drejt pra. Nuk ka shumë filozofi, jo po kështu, jo po ashtu, jo anena, jo kënena. Rrin në këmbë, në kjam para Zotit. Ama a duhet mi lidhë durët, a duhet mi lidhë, nuk është problema ajo. Malikit për shembull, sunni, maliki që janë, me zhebi maliki, në qabe i keni po, nuk i lidhin durt, i lishen të poshtë. Dikush i lidhin këtu, dikush i lidhin kështu, dalin para Zotit kështu, lëlloj. Por nuk janë ato me rëndësi. Me rëndësi është me nejt drejt para Zotit, për shembull në rri drejt para Zotit. Gjelisa nuk e ndi që të majet e gishtave, janë ka lëvizin prej asaj ndjenjes mrendshme, që çdo qeliz e imja është duke adhuru Zotin. Najherë nuk mundem u koncentru edhe më sheli sytë, edhe veç provojeni, sheli një sytë edhe lexoni falënderimi i takon Allahut elhamin. Keni me pa koncentrimi, mos me lëviz as pak, sepse profeti kur ka hynë namaz, nuk ka mendu që shka mi lidhë durë, ta ka mi lidhë kështu, a kështu, a kështu. Po, i ka lishu të poshtë, si që lishojnë sunim e li maliki, apo këta të ehlibetit. Lishojnë drejt. Nuk mendojnë a i kanë lidha, si kanë zgidha, i kanë lishu, a kanë me prek njonin, a kanë me pjek tjetin. Jo, jo, para Zotit si kur shtri është në gjenaze. Te krishterë, te kanadet, ja qesin që të durët, edhe ja qesin një lule, a diçka, a dete kanë. Në kash na misimant në plëtsisht i dërzohemi Zotit. Drejt! Drejt në qëfim kanë me nam shkjel. Pse? Kimu dërzu. Edhe kjo namaz. Dërzohesh Zotit. E kur ti dërzohesh Zotit, plotësisht, ju që zdini me falë namaz, vetëm ri që shtu, vetëm ri, Allahu Ekber. Hiq, s'ka nevoj mi dit regullat e namazit e sen. Mjafton vetëm u lidh, Allahu Ekber. Që nuk dini në filim, edhe rini gaditu para Zotit. Meditoni për Zotit. Qëfar duat dini thone, mande shkoni në ruku, shkoni edhe në seshde, rini në seshde, sa doni, gjatë, luteni Zotit. Zotit e kupton edhe gjuhën shqipe. E pastaj, kur i mëson ato regula, normal, ty veç kjo namazi pa regula, të është të mësuar, sepse pa regula është në Koran. Rini thot, falin atë të devotshit, janë ata që falin namazin, të ullur, drejt, në këmpë dhe të shtrirë. Tash, ka pas raste, kur që shumë jam kanë e lodhme, më besoni, namazin e jacis, jam shtri që shtu, edhe e kom falë, si jam kanë e smutë. Po te për e lodhme kam qenë gjatë ditës, edhe asë kom mund me nejtë në kom. Edhe jam shtri, edhe namazin e jacis e kom falë, vetëm me i sharete. Jo e smutë, po e lodhme. Sepse që aty e kom di unë Zotin ma mirë kër jom kone shtrime në namaz. Qëka, qëka gjindrët në Kur'an, unë zdi pëse njerëzit e ekstremizojnë, jo qështu, jo qështu, jo qështu, jo mëre se Zotin neve ma mirë në njerë.
Pra, lutuni, faljuni Zotit, çfarë do mënyre që dini, çfarë do mënyre që t'ju vjen juve, qofte dhe ullu, qofte dhe sejtë, qofte dhe në kam, qofte dhe shtrir. Ka që pra ishte të nderuar miq, besojmë se keni mbetur të kënaqur me këtë ligjërat timen. Përshëndetje, paqja e Zotit qoftë mbi ju. Më është parashtruar një pyetje lidhur me emrat